tek ky raport? Po, patjetër, sepse ky raport pra bën një radiografi, një skaner, bën një analizë të thelluar dhe profesionale të situatës, të korrupsionit, të funksionimit të shtetit, të funksionimit të parlamentit, të gjyqësorit. Dhe të tëra aspektet, të tëra shtyllat e vlerësimit që ky raport, treguesit që ky raport vlerëson, do me thonë është e pabesueshme, dalin të tëra të zeza, të tëra të erta. Dhe ju referohet praktikave të fundit, për shembull ligjin e bërë për mediat audiovizive, të lojrave të fatit, të gjitha partneritetet private publike, koncesionet, si për shembull ai i rrugës Milot Baldren. Pra i ka marrë një për një me shembuj, nuk është një raport në përgjithësi, po është një raport shumë konkret i bazuar në shembuj të viteve të fundit, sepse periudha që bëhet kjo analizë, jo vetëm për Shqipërinë, por për gjithë Ballkanin dhe në mënyrë të veçantë në tani sapo botoi dhe të dhëna më të hollësishme, më të analizuara dhe për Shqipërinë. Dhe periudha është viti 2008 deri në vitin 2020. Dhe përkeqësimi ka ardhur sidomos sot vitet e fundit. Dhe për kufizimi që i bën Shqipërisë dhe shtetit shqiptar, shteti i kapur që ka një tendencë rritje në këtë kapje shteti, sidomos në vitet e fundit, një shtet që nuk funksionon në bazë të ligjeve dhe rregullave demokratike, një shtet që nuk ka transparencë, një shtet që këto ligje i bën pa i konsultuar me kërkon, me asnjë grup interesi, po vetëm me të interesuarit, me klientët e vet. Një shtet që s'ka organizmat kryesor gjyqësor, të cilët edhe mbrojtës, të cilët garantojnë dhe funksionimin e mekanizmave të ndryshëm demokratik, siç është gjykata kushtetuese apo gjykata e lartë.